Krijimi i urdhrit Bektashi dhe një etniteti sovran brenda Tiranës, shtet brenda shtetit, ka sjellë dhe reagimin e qytetarëve të Vlorës. Reagimet janë të ndryshme, por sipas qytetarëve, duhej që kjo iniciativë të konsultojë me publikun e gjerë dhe vetë ata. Qytetarët thonë se më së shumti se sa respekti ndaj një komuniteti fetar, kjo është një çështje politike. Nuk duhet të ishe konsultuar me neve, si që nga kjo më betë kështu e kush është e. Pasaj që na duhen e ndarjet. Që na duhen ndarjet, Bektashi, drej, shejtan, del dhe Serbia dhe bën Kosovë tjetër gje, qa bëhet që o burë dhe. Për mua, për shumull, janë kotë fare, këto janë seli partish. Nga e diti që e Bektashi, ose mislima katolik, ortodok, a ka zotë? Po të pjusti, ka zotë? Po ka zotë? Zoti është një. Pse tu atë për këtë fjalë? As musliman, as katolik, as ortodoks. Për mua nuk duhet të ekzistojë. Mund të thuash kaq, jam një qenie e gjallë. Shtohet një xhevair më shumë. Nuk mua s'më pëlqen. Pse? Po s'më pëlqen se nuk është ndonjë komitet i madh. U kupton, si puna e Vatikanit që rreth, janë shumë. Ktu është shumë pak. Edhe themon, mendimi im. Kryeministri ka bërë këtë deklaratë në Amerikë. Si ka mundësi që gjithmonë këto gjëra ndryshimet bën jashtë? Andaj se sa pastaj prezantojnë këtu. Jo, e ka thënë edhe këtuaj në fillim. E tha këtuaj që do bëjë shtet mbi shtet këtu në Shqipëri tha, edhe bile në Tiranë, e tha. Pastaj në atë në OKB aty ishte, aty e tha prap, do të merrte miratimin e atyre. Tani s'ma merë mende dhe ata të jenë dakor, the munë. Dhe për mua nuk është mirë, për mua. Jo se nuk është mirë, se s'ka ndonjë gjë, kushe di qarë është. Po nuk ja vlenë, se e shumë pak. Beda kështë janë shumë pak, nuk janë, si punë e muslimani që janë shumë, për shumë, që mund të bësh një diçka tilë muslimani. Qytetarët e Vlorës mendojnë se një inisiative tilë për krimin e një shteti brenda shtetit mund të sjellë përçarje të komuniteteve fetare, kur në fakt Shqipëria e ka patur të shenjtë harmoninë mes feve. Mendoni se do të sjellë përçarje të komunitetet? Po si nuk do të sjellë? Ne jemi shqiptar. Gjoja Bektashin, uniteti gjoja. Në rrirë kemi probleme tjera të bëjë shtetë tjetëri. Mendoni se do të sjellë përçarje kjo mes komunitetet? Këto janë, këtu përfitojnë vetëm këta kryetarët e partive, dhe vetëm këta që janë për shumë i kryetari ky, si që Mondi. Ky më ose këta të mishlimat, përfitojnë këta për mua, s'ka nuk dhe egzistojnë më këto, as mishlimat, as kartolik, as ortodok, njemi i qenje gjallë, kaj. Por të kujt janë interesat për krimin e një shtetit të Bektashingve në Shqipëri? Për qëfar interesat bërë? He? Për qëfar interesat mund bërë? Po si duket ka marrë urdhën nga ndonjë vend tjetër, nga ndonjë shef i vetë dhe ka bërë këtë punë. Qëfar interesi bërë? Kanë interesat e tyre, kaj, kanë përfitimit e tyre. Për mua nuk duhet të ekzistojnë fare këto gjëra. Kujti shërben? Kujti shërben kjo? Nëse do të bëhet. Kjo se do të bëhet. Po atyre Bektashive u shërben ajo. Ti të njëri. Neve jo, se ne jemi musliman. Edhe ata musliman janë, po mendoni se do të krijojë përçarje mes komuniteteve? Jo, s'ma merr mendje. Nuk neve gjithmonë Shqipëria gjithmonë ka qenë shumë, domethënë të dashur me njëri tjetrin si musliman ose si kështu. Ka edhe qytetar që e kalon me batut këtë diskutim. Unë them që të bëhen vlonjatë të shtetit me vete. Vlonjatë meritojnë vetëm. Ku ti shërben? Vlonjatë. Po vlonjatë janë ai ka Shqipërisë